ndryshim. Pjesëmarrësit e samitit konstatuan se roli i mediave në shoqëri duhet të vazhdojë të jetë i rëndësishëm. Të respektohet liria e shprehjes, por edhe mediat i shërbejnë më shumë popullit se sa elitave politike. Në një panel prej personaliteteve të ndryshme botërore, gazetari dhe drejtori i Transparency International në Shqipëri, Lutfi Dervishi, duke folur për rolin e mediave në shoqëri, tha se në Shqipëri situata është më mirë për ngasësia, por jo për ngacilësia e mediave. Pra përsa i përket sasis, ne jemi mirë. Përsa i përket cilësis, jo mirë. I jemi mirë sepse nëse ju shihni ekranet, kudo në për hotele apo në për qytet, do të shikoni shumë informacion, për nëse kuptoni gjuhën e vëndit, nuk do të gjeni lajme, do të gjeni informacion, për jo lajme, dhe kjo nuk është mirë. 1.8 milion shqiptar kanë llogari në Facebook. Dhe duke konsideruar që popullata është 2.7 milion, kjo është një mrekulli. Dhe kjo është diçka e mirë. Por kur ne shkojmë pak më thellë, kuptojmë që kemi një fluck dhe dhoma ekoje, jehone në fakt dhe jo të gjërave esenciale që duhet të diskutojmë. Ndërkaq Thomas McDavid, kryetari i The Washington Times në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tha se janë të përkushtuar të ndërtojnë një strategji të madhe gjeopolitike në mënyrë që të arrijnë të ndikojnë në botë për qëllime të paqes. Është një përpjekje që ka një dekadë të tërë që diskutohet, kam qenë veti përfshirë dhe shikoj një rritje të jashtëzakonshme, një potencial të jashtëzakonshëm për të zgjidhur një nga problemet më kritike në tokë dhe nuk mund të bëhet vetëm nga duar dhe mendjet njerëzore, dhe kjo është një supozim thelbësor, është një deklarat thelbësore e thënë së vërtetë që vetëm përpjekjet njerëzore nuk arrin dot këtë përpjekje dhe duhet ndërhyrja e Perëndisë. Ne kemi për detyrë që ndryshojmë botën, ka ndodhur në mijëvjeçarët e shkuar dhe mund të ndodhë tani. Media është një fushë kritike, një problem kritik është lajmi i personaliteteve dhe thirrja për të dhënë të vërtetën të gjuhës. Ndërsa ministri i reformës administrative në Liban, ish gazetaria Meqi Diak, vuri në parë rëndësinë që ka roli mediave në shoqëri, teksa tha se liria e shprehjes nuk duhet të vdes kur. Ne shohim lindjen e kufizimin e lirisë kudo botës, i cili për nesh ka mendime, opinione, histori për të gjithë botën që të dëgjoj. Media sociale na ka dhënë hapësirën, kohën dhe durimin që jo vetëm të formojmë historinë, por edhe të ardhmen tonë. Me të vërtet, media është përshkruar me të drejtë si krahu i demokracisë në ndërtues i komuniteteve, dyshtylla të qëllimit, lirisë. Ndërsa Predrag Vujovic, themelues i shkollës për marrëdhënie publike dhe komunikim në Serbi, tha se më parë ka pasur agjenci lajmesh të medias masive, ndërkohë që tani janë zhvendosur drejt medjave sociale, gjë që ka ndikim të madh në mendimin e publikut. Duke folur për mediat në Serbi, tha se nga 10 janë vetëm një është e pa politizuar. Përsa i përket pikpamjes së lirisë së medias, në Serbi kemi të paktën një ose asnjë media të përditshme që është krejtësisht e çliruar nga çdo lloj ndikimi. Po pse? Sepse kemi një ndikim të madh të komercializimit të medias, si dhe të bashkëpunimeve dhe reklamimeve në radio, televizion dhe mediat e tjera e kështu me radhë. A i tha se sfidat kryesore që përballet sot media janë lajmet e rreme, cenzura e mos respektimi i të drejtave të njeriut.